Mirëdita, përshëndetem ju sërish së bashku dhe jemi në transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapësirën informative të orës 11 në spari ngjarjet kryesore deri më tani. Shtiza e peshkimit me të cilën algjeriani qelloi Klajdi Bitrin i ka prekur zemrën dhe mushkrin duke lënë të riun shqiptar të vdekur në vend. Ky është përfundimi i autopsisë, ndërsa vrasësi algjerian do dalë sot para gjykatës. Shoferi urbani të Kamzës është gjobitur me 15.000 lekë nga policia rrugore e Tiranës pasi u filmon nga pasagjerët duke drejtuar mjetin me bryla. Mjeti i transportit publik qarkullon përgjatë linjës Kamzë-Bërzull dhe shoferi shfaqe duke qëndruar me telefon në duar dhe në rrjetet sociale. Pronari i klubit Orange në Saran, Spiro Iliadhi, po kërkohet nga policia pasi në pronën e tij u vra në krye detyrës kamariri 17 vjeçar. Një ascensor artizanal që përdorej në lokal zulli të riun, ndërsa në burg është vetëm saldatori i kësaj pajisje të sajuar të instaluar 4 vite më parë. Një fond prej 32 milion lekë të reja është akorduar nga qeveria për dëm shpërblimin financiar për familjet e 9 ish të dënuarve politik nga regjimi komunist në styre edhe 2 të pushkatuar pa gjyq. Razip Zeqir Zenelaj, i pushkatuar në vitin 1947 në Kut të Fierit dhe Ali Selfo Demko i pushkatuar në nëntor të vitit 1944. Teksa gushti ka qenë muaj me temperaturat larta, muaj po mbyllet me reshje shiu. Në disa qytete vion shiu lokal, por në Shëngjin pushuesit nuk i trembën motit, ekrana hedhën deri në kune vion plazhi edhe sot që po bie shi. Për herë të parë në vend, po ndërtohet një poligon i posaçëm për praktikat e patentës për shoferët e rinj. Kryeministri Rama publikon pamjet e ndërtimit të poligonit prej 6.000 metër katror, ku edhe për prodhimin e patentës drejtuesit e rinj do të monitorojnë live nga ajri dhe në kabin të kësa i apin mjetit. Sonte të gjithë duhet këteni sytë nga qieli për të mrekulluar me pamjen ma gjepsise që do të ofroj super hëna blu si pas NASA-s, hëna e plot do të shfaqet në orë 21:36 minuta më shëndrishme se kurë.